Për ta kursyer rrymën në kohë krize, nuk bën të prodhohen kriptovalutat. Kso vendimi ka marrë Ministria e Ekonomisë që ta ul shpenzimin e energjisë elektrike, pasi konsideron se makinat e prodhimit të monedave digitale janë shpenzues të mëdhenj. Ministri Artane Rizvanolli njoftoi të martën se kjo veprimtari ndalohet në krejt territorin e vendit. Institucionet e rendit do ndalojnë prodhimin e aktivitetit në fjalë me mbështetje të gjitha institucioneve relevante, të cilat do të identifikojnë lokacionet e prodhimit të kriptovalutave. Nuk dihet nëse këto institucione do t'ja mësuejnë edhe veriut që konsiderohet folie e prodhuesve të kriptovalutave, pasi në këtë zonë nuk paguhet as rryma. Por si do që tjetë, vendimi po konsiderohet absurd nga njohësit e fushës. Granit Kadolli arsyeton kundërshtinë e tij me shembuj interesant. Dy riga shpenzojnë sa shumë pak se sa 50% që i shpenzojnë në përbanisa të reja nxemja që bëhet me rrymë. Një aparat i kafës është 8-9 kW ose 10 kW që ai punon 16 orë në ditë, apo e kupton? Majneri harxhon 1.8 kW deri në 2 kW në ditë. Mesatarja e shpenzimit të rrymës për një rig apo kartel grafike brenda muajit mund të shkojë deri në 40 euro.